Nuk është më po nervoz, më mshë së unë të, knasho, idiote. Se që bëra njëshin mu? E dek ne e kom pa mu. E dek ne e dek ne e kom pa mu. A, pse kur i ke ti qa, kur i ke ti qa? 4 ditë këmajt ma shumë. Një qesë, ama qesën. Ama një qesën, qe. Vlaçko, e mushim qesën e prejna dhe ja fusëm. Unë e mora torë të prejnë reklam, si shprec. Pa dashi e mora me e bakë shumë, me e bakë si grusht. E fusëm të dhe qëtë pa taj. Oke. A po kupten që? Pa. Mërë një nëse kanë, kape kështu, bravo. Gjitha gabimet i haka mund. Mund dal ka me keqa për këte. Gjitha gabimet. Mund dal ka me keqa për këte. Unë si thash dje fare, se për që u zëmrua kot pa lidhje. Sjaro e tjetri, nuk vje me nerva. Nga dhome kushe vje me nerva. Ufs. Të pa bërën e bënd të berë këj loj. Të pa bërën këj loj bënd të berë. Dje më ka shti 2 orë me të qarë aty. 2 orë me të qarë. Sot berit një t'in gje. Se kështë i shparti këtu për përshëndetjen. Pa o hajt hajt futjen e tjetre këto jo mua. Ma ato që merrësh. Ik bëft mirë, ik. Ik se s'kje që argumenton ti. Ik. Ik, arrogant. Veç do të zihesh me mua për ditë. Këta tjerë thonë rëzove tortën, unë e shkëtaj bëra reklam. Po mra pa dashje. Klevisi hidhet. Nu mă tot ajung cât. Mai e tot unul. S'ka buk. Do t'mi o thonë me në buk, a ma t'a shbona. S'ka për e sëtë sot. Ja, ha, e thonë një zorë. Dy kjesë, ja, ha. Të janë. Dje thë ishë nuk hojnë e shumë. E shumë sot që s'ka. Pa, se buzarë, buzë e t'in. Po jo, po ama, për mas nëjë s'ka. Pa haje e tha, pilaf me buga hati? Jo, mire të... Përna qmen? Ti. Ti? Që e për përzim... Kanë e gjo për laktu se do vej e jetë jo. Ti. Je, më po mëndon ti të regulloj... O, Arendin! Unë në zemrish... Teta vej për laktu... Po. Se do vej e jetë jo. Shtini gjitha, shtini. Gjene. Ti. Unë e po të regulloj shoshin me te. Po shoshin... Do t'i ma shoshin me mu, po jo. Po jo. Po mërë. Ha, po që ke, po. Po, po, mëse. Pse ti të folisht në se? Pse të folisht ti për mu? Kur? Po më fërku me njimi, po? O, s'me du më vol me ty, vla, si e mirë në kryo? S'me du më vol me ty, më s'vol mu me mu. Ane, se vjen flet veti. O, isu, këvi më vol me ty, isu, mo. Bol, mo. Kesh, knasho, se s'mu në shumë po nërvaz, më mshesë unë të, knasho. Idiote. Idiote, ty më të respektu ndjenjat kur folë për jetë tonë, ha? Jo ku me kështu, jo ku me kështu, ty më të respektu, ha? Nësë më ndjen hiq. Njëri poshtër. Pes fish, ati që më ke bërë mutiu dhe... Jo me matja me mirë, bo... I kanë zërë në kësaj se shtu dhe nishin. Shtu dhe nishin. Matja me mirë. Se që bëra nishin? E dek në e kom pa mu. E dek në e kom pa mu. A, pse kur i ke ti qa, kur i ke ti qa? 4 ditë ke majtë ma shumë. Kur i ke ti qa? 4 ditë ke majtë ma shumë. Edhe ki pali ploshkat, ki pali ploshkat kjecë. A kam dalë nga ti unë, a? A kam dalë ati unë, a? Jo. E këzonë, nuk e di, u mërë di kot fare. Koj, ja, ja, sokot. Sokot, jo mërë susë nga du. Lërë qëtësohet. Jo, se dirinat, se më akuzon pa drejtë.
900 euro. E, regjia, po më mendalon edhe Ivan në picigoro, vëlla, çat janë fund bile. Ma pa bashme ti, ti ma pa bashme ti, kur kur gjoz bon. Pa më ndonë në loj, dy dit, dy armama dy dit, dhe dhe ule për të foli për familjen ta me ti për kesha, po mesin së du më të po mesin. Po nuk po, po nuk po kesh mo njëri, o e këzosis po që qa ndodhi mor burë, ishëm atje të për, thash, e të puta të gusha qa ka tani. Ku e ke hatër mbetje se s'po të marrë vesh? Hatër mbetje? Ku e ke hatër mbetje se s'po të marrë vesh? Hatër mbetje, ku të thanë kiqe, mas folë të me kap, di qysh? S'po thanë gjë, ma ku më thanë? Jo, jo, thanë kiqe, kiqe mas folë të me mas përshpërit, a ka të gjithë, tha jo, unë e këzoni, unë kesh të bubuk si është të folë, ma gjujtë të ka une. Po mirë, thash me shako, po mirë, dhe me shako, jo me më shako, s'po të thirin që atje, po s'ma kërësëm kërë të falje, s'po du, jo, s'po du, s'po du në falje, jo, të lem rat, apo të bosh zotën lem rat. Jo, kapi që këtu, pra pa drejtsin, fajn, bësh mua ti pa drejtsis, s'ta falje, nuk e toleroj. U kryish, asme se falje, asme se të rukës, lem rat, lem rat, piska të dhe sonde, piska të dhe sonde, piska të dhe sonde, e ki shansën e fundit me piska. Piska të dhe sonde. Për shka shansën e fundit? Për shansën e fundit dhe kisë s'du me pas punë me ty mua. O, për një këshu zdo me pas të punë s'pajqe. Për jo, s'du me pas punë me ty mua. A, se më plasë mua, se s'ki do t'imi. Ik, ore, s'u shofë, në arrogant. Jam rrath. Ik, mos të shofë me s'ty me. Ik, kojt ashtë. Ik. Kojt ashtë pleve në kretë banu. Ik, të ashtë, ik, bol! Cme, se s'kom ty para vetës kur. As ty, as as nuk. As nuk s'kam ty para vetës. Ose që se m'ke ullë para publiku dhe kam gëlltitur, e di? Po, po, kam e t'ullë. E di? Tash kam e t'ullë. Se m'ke të kam gëlltitur. Tash kam e t'ullë. U kap e pa pikën e lidhjes fare që s'kisht e lidhje fare kjo mua betë. Je kap me mu që ishpar që i ke andej në përdhem, jo përshëndeti këte, përshëndeti te. Po ti që flotë thua jam dashuru akoma. Hare! Ti që thua jam dashuru akoma. Nuk mbjeton, s'bjeton tash mashum. Qa kasa e bajon punën e nës? Tash s'bjeton mashum, tash vesh del. Del, njësja në vëndu për jashme, bu nëj programa në isom. Del, se s'mundu shumë mbjetu. Shif, shif, se shkamra ndej, si s'bej do të show për moment. Kur të këtë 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 Si si? Për qa e kapur, më bu? A dhëndu e marë që janë i pjeshmis me ishtë. Ora, hajde folë këtu për qa e kapur. Për gjithë shka? Ora, folë këtu për qa e kapur. U për s'ko mund s'du, u dhëmë s'du me folë me ty. Për qa e ku kape kotë, ore, o! Se po më bëndë ndihem fajë, për qa u kape kotë me muare? Për qa u kape me mua kotë pa lidhje, ore? Për qa është syre? Po, zërë, një kishe, Hajde që të që, a ku të mishë kjo? Kada? Me matë, hajde, cëllër, ka ku me matë, hajde. Po. Hajde a masë. Matini. Jo, mos e luj orë ti. Po, mos e luj, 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 mos